Do t'ju kërkoja tani që të gjithë të shkonit në dhomën e dytë të gjumit dhe të mbyllni derën me përjashtim të Heidit që dua të vi në dhomën e rrëfimit. Abraccio. Po. No. Po. Ja ku jam. Ja ku je. Erdha. Si didelloni e bërë sot. Faleminderit. E di çfarë është didellonia, po? Po, po, e di luçola. Luçola. Po. Po, këtë laje timi goce, shamin e beqarit, nuk e dije. Po jo, fare, me tha. Jo, e? Ka qenë moment super i sikletëm, nuk e di, po, bukur. Dhe gjellë, si ishte të bëje një dasëm të traditës shqiptare, se duhet... Interesant, paktën e dim si është. Paktën, fillim sohemi, qikse, këshu, zero, që zdi asgjë, dhe... Kur të bëni këtë dasmën jashtë, do jetë kështu? Po, me ndoj që po, qofim, do zoti shkojnë gjërat mirë, nuk e di, Ledion, qofim. Qatë shofim, se na u pjasë buza duke ju parë, moj gjithë. Ju pla. Ngenëm duke lyrë buzët me labelo se na jam pjasaritur. Ju a plasëm i qikë e një drejt, jemi njerës i qikë të vështirë. Kupton, nuk është situatë thjeshtë. Është situatë plot me pikpyti, është situatë që nëjëherë duhet marrë dhe gjërat me letësi dhe prandaj nuk ka pas shumë sqarime, me thanë drejtën, se dhe unë të shkoja prapë të thërë, ha, po pse ti të shisi ti ku besimi ka i shpejt, mos kujto se nuk i kisha këto mendime, për thashe, disi është puna, nuk po ndajmë tokat, jemi gjithë mirë, e du, këshu që ta shioj edhe kaqë edhe kalum këshu, shumë shpejt, vetëm kjo ka qenë. Më thuaj të vërtetën, a është e vështirë të sqarohesh me Romeo? Jo, nuk është e vështirë. Është e vështirë të sqarohesh këtu, në këtë kontekst. Kupton? Është e vështirë të kesh një njoje këtu, sepse ka unë, sidomos unë që jam njëri faktikisht racional, mendoj shumë gjëra, mendoj dhe për jashtë, mendoj për, ja kam thënë shumë herë, mendoj dhe për jetët tona jashtë, sepse i marrë gjërat në fakt seriosisht. Kështu që është e qike vështire dhe i futa një mëndje të letë, thjesht ta shijojmë këtë gjo, jemi mirë bashkë, fillum prapë duke qesh, duke bo galat bashkë, dhe kjo ishte është shumë e thjesht në fakt. Me qëra fjallat e gjërat jashtë, ju keni jetë të ndryshme me njëri tjetrin, ti jeton në Itali, po ashtu me pun, me gjitha jashtë, po. Je gjithashtu jashtë. Kure keni folur atëherë në fillim, Romeo të kërkoj që ti të ktheshe në Shqipëri, ti i kërkove që a i të vinë të një të një. Në Itali, po. Patët mundësi të flisnit për këtë, para ose pas dasma, po është ende herët? është herët. Këtë drejt, njeri u martohet një herë, pas taj bëm plane, që shkjo? Po, të shi, shiko, të shi, martes, nuk është se është martes, prej vërtetje, është e pa diskutushme që ndjesia është dhe unë e them, por si mund të martohesh... Bëqa ka. Ta shi, se na futët edhe në siklet në këtë moment. Po, po, shiko, unë rekuptoj që sikleti është... është shumë. Por, ki parasysh një gjë që juve e dini ku jeni futur, e dini kontekstin. Po, po. Dhe ne duam që publiku që ju shet të jetë sa më i qartë të jetë mundur, sa i përket asaj që po shikon, pra të mos ndijet publiku i tradhtuar, të mos ndijet si kur dikush po e vënë në loj. Kjo është arsyeja sepse ca gjërat i cilat ne nuk i kuptojmë, kërkojmë që juve t'i sqaroni më mirë. Nuk është qëllimi që t'ju vëmë në siklet, apo t'kryojmë asë një gjë të këti loj, për kundrazi, sa herë që juve keni që në vështirësi, jemi të parët që ju themi pse jeni në vështirësi dhe si mund t'a kaloni vështirësin. Po kjo nuk do të thotë që ta kalojmë dhe mos e apim asë një shpjegim për mënyrën se si kalojmë, se në fund të ditës, reality show-t këtë bëjnë, që kalojnë nga një moment të një moment dhe japim shpjegimin se si, në mënyrë që ata që shojnë nga shtëpia, në basë të kenë dhe një rrugdalje të asaj që po jetojnë vetë në shtëpit e tyre, me martesat e tyre, e këshu me radhë. Po,
Po. Rastin konkret është futi i menjet letë se i gjë do dali, do më thënë. Po. Okej. Tani, jashtë në dhomën e ndenjes, po. Ka ardhur dikush për ty. Do doja që të ktheheshe dhe të shikoje se kush është. Po, si po shkoj. Mhm. Mirë mbrëma. E gjendot kush jemi? Jo. Nuk të ngjajmë me dikë? Le Dion. Hajdi. Ha. Jemi banor të rinj. Nuk të thot asnjë gjë për treti i zonjës Leila. Nuk. Por treti i zotit Kastriot. Heidi! Ata që janë me ty në dhomën e ndenjes, janë... Prindrit e Romeos. Prindrit e Romeos ose vjehrit i Swatcheri. Zoti Kastriot, zonja Leila, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Që ta dishti, Heidi, po. Zonja Leila dhe Zoti Kastriot kam bërë një abonim në Big Brother. Kjo është hera e dytë që ata vinë. Kan ardhur edhe një herë tjetër për djalin e tyre, Donaldin. Po. Dhe me siguri do vinë edhe një herë tjetër, se kanë dhe një djalë tjetër që do futet në Big Brother i që vjen. Vërtet, e keni mbyllur, ëh? Jo, ndoshta si dje se po bëjmë specialistu, ndoshta vide unë. Dëgjo, me kënaqësinë më të madhe, Kastriot, do donin që, pse jo, një veshaj në Big Brother, ose më sakt, pa një veshaj Big Brotheri nuk ka kuptim, do ishte. Më thoni pak si e keni parë këtë dasmën, këtë... Si ju duket nusja? Dasmën e kemi parë, na pëlqeu shumë. U duk si një dasmë e vërtet, super energji, jo vetëm nga Heidi dhe Romeo, po nga të gjithë banorët. Pshu. Heidi një super nuse, po dhe Romeo një ju. Tani, juve si blonjat që jeni dhe që konsumoni shumë televizion italian, babi ne Heidit e njihni nga ekrani dhe i diku, e? Po, po, në Instagram e kam parë, në të rritet sociale, po. Po, mirë ju duket kështu, e? Mirë duket. Mirë duket. Ku ta shikojmë nga apë? Shikojmë, ja që duket mirë, po, të rëndon ju të themi jo. Jo, jo, nuk tem që, ore... Shiko, shiko, në rastet të tila, jo vaj person, po edhe një nga rrugat do të thosh, wow, sa burin jetë. O Kastriot, po ti e dhja të shprejen, që të bën fëmija, së të bën as perëndia, kështu që... Atere, a doni të takoni Romeon, apo mjaftojni me Heidin? Po pa tjetër, Romin. Atere, Romeo, mund të vish në dhomën e ndenjes... Babo. Kuje? Kuje? Ajde, Rusi. Erda, përse zdua të... Kuje?
Charles Domi, Charles Domi. Po zua të futem tek. Po si po ti e futur ti? Jo, jo, po le të. Si do të futesh ti u fute? Ta bëj se e bëri legion në audio. Babi, Heidi, Heidi, babi. Mami, Heidi, Heidi, mami. Unë jetoj me mami dhe me babi, dhe ti e di. Kështu që mirë se erdha. Kështu që mirë se erdha. Shpiri, më ngjesh në çfarë? Çfarë është më ngjesh? Në nëntë. Në s'ka problem, në nëntë, okej. Kafin do e bëj Heidi. Po, kafin do e bëj Heidi në... Ti shumë mirë, po. Po, shumë mirë, oke. Kemi dhomën tonë, s'pesoj ta keni mbaruar shpi. Po, po. Êshtë me ragu e asë, po talën, dhomë, balkonin e kemi. Po, po. Oke. E ke verantë, balkonin. Spirit, ja kjo është, për të luftove. Po, Romeo, e di që të doje që të rinë më gjatë, po... Po, pra, e kanë të pa mundur. Se mësëm dhe një Heidi me ta se është në jo... Të kësha një dhe 2 minuta? Ha? Si thua? Si? Të kësha një dhe 2 minuta? 2 minuta, ha. Dë shiko, Romeo, e di si mund të bësh? Duke i përcjellë për këtë dera jashtë, duke folur. Okej. Se s'kemi shumë ko. Okej, duke i përcjellë. Po, duke i përcjellë, duke folur. Takojeni nusë. Kënaj se një. A, o, zonja Lila, nuk i the Heidi si e pi kafen. Unë pashe i qerë. Pashe i qerë. Heidi mba e mëndë. Pashe i qerë kafen për... Sulmi parë. Për mamin. Kështë e sulmi parë i vjetës. Si e pi kafen pashe i qerë e pi. Gjondi, në ta kesh probleme atë kur darës. Më të gjokë du që a thonë. Se? Êshtë edhe nga avioni. Êshtë larme në peshka qenë. Ure, lërë, o plako, lërë të qamë... Bo të mbajnë në shpi bicikleta, a të mbajnë motora... Ure, o, qamë bërë reklamë, më të diqo, lërë, se është momenti që duhet i bita. Kastriot, mos i bërë reklamë të kejqë e Romeo, sërë. Jo, mos të friksohet. Jo, nuk friksohet ajo, po që asë mua. Jo, bati, jo, bati, një dhe, një dhe, një dhe, një dhe, një dhe, një dhe, n Burat për lotën. Hajde që. Natën, natën. Lidio, natën. Jo, prit, prit, dalë të të... Do t'ju, pa. Do t'ju për cjellë këtu të dera. Qa bërë? Kjeni. Si e? Në shëndet. Të të posta? Shumë shëndet. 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 Shumë Atere. O, zot. Po, do njësisht, ma njësisht. Shumë shumë mirë. Mirë është, mirë... Po t'i farë dhe borën e ke jashtë, në të tre, po nga presin, shumë shumë mirë. Dhe gjë oke? Shumë shumë mirë. Kaq, kaq mi afton, kaq mi afton, Lelia Kastriot. Mi abin informacion, jo. Jo, jo, kaq mi afton. Se e ma nga dronet informacion. Atere, zonja Lelia, zoti Kastriot, ju pret Donaldi jashtë. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Thank you. Thank you. Zëmë. Ha. Ma këtë makinën? Apo makinë i shito? Romeo, duhet të dalin nga dera e Vodafonit. Po, oke. Të gjitha mirë. Po, oke. Ja ti për cilë. Duhet të dalin nga dera e Vodafonit tanin. Oke, po. Hajde, ja t'ua... T'ua hap derën. Kjo është dera. Jeni shumë të bukur, faleminderit shumë që erdhët. Një sekund, ti bëj një premti mami. Duhet i për cilë të gjithë. Po kres, po kres. Oke, oke. Duhet shumë, duhet shumë. Parë me jeshtë në shikonë. Edhe mos të rini më deri në orën 6 më gjesit, ore. Deri në 7, deri në 6. O, bo, bo, jo, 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 gabim, gabim, shiko. O, Lila, është ajo OTT-ja e Digitalbit që edhe po të flesh e kthen aty ku e ke lënë. Do t'i them që Donaldit të ta mësoj si bëhet, se nuk është normalit të rini deri në 6 pa gjumë. Po, po, e kam, Legion, e kam dhe në telefonë. E, po, du t'a këthesh ashtu. Po, pa tjetër. Pa gjumë së të rinjeri u dhëtë. Po, dhe rrë, oke. Romeo të lutem në bëllet dherën, e di që është e vështirë, po duhet. Oke, duhet. Nik, qa, qa. Ciao. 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 Ciao.
Okej, okay, ndërkohë mbyllet derën e Romeo, kthehen të gjithë në dhomën e ndenjes, sepse... Shumë të bënë e plak.